Ai është një nga figurat më të diskutuara në reality show-n të ndjekur në vend me batutën gati, humorin dhe debatet me këngëtarin Luis Hailey. Arriti të jetë një nga protagonistët e këtij formati. Nuk e kisha menduar finalen, por me kalimin e kohës duke parë ecurin, po e thoja vetes pse të mos jem pjesë e saj. Nuk u bë mundur tani pa rëndësi ka. E rëndësishme është që unë bëra personazh. Rëndësi ka që njerëzit të më duan dhe reality show të mbahet më të për tre veta, unë Olga dhe Luisi, u shpre maestro. Pasi e pyetën për dhuratën që do t'i bën të çiftit Luis Chiara në dasmën e tyre, Armando zbuloi se cila do t'ishte surpriza për ta. Di që do të ketë celebrim, por me orkestrë e muzike të kërcejme të këndojmë nuk e di, por edhe nëse është kështu do e festojmë. Të them të drejtën, dhuratën nuk e kam menduar, do e jap një zarf, se kjo zgjedhja e dhuratave është e vështirë. Nusja ka shije tjetër, unë tjetër, a ju pëlqen atyre e problem dhe vendi ku do e vendosin e të tjerë. Më mirë zarfin e të bënd që të duan, u shpre Armando. Ndërsa e pyetur nga moderatorja nëse e ka të rënd zarfin për Luisin dhe Kjarën, Armando u shpre se do të shtrikëm për të sa të kemi organin.